kur ti i flet me njerëz, njerëzit nuk i kuptojnë ato gjëra. Don un mendoj ato që Zoti perceptohet në mënyrë shumë shumë krijuese, domethënë mendoj se duhet pajtohemi këtu në këtë pikë krijuesi. Nëse ta përdorim fjalën Zot, po krijues, krijuesi gjithfuqishëm, i plotfuqishëm, krijuesin e perceptojmë secili në mënyrën individuale. Un kam pas raste në situata për shembull kur mami im ka qenë smur, smundje terminale, e kemi këtë fakt të përbashkët, edhe në një fazë shumë të avancuar, me dhimbje të tmerrshme, me plagë të hapura, përvojë shumë e rëndë, traumatike, edhe kur e kuptova, unë e kam përjetu shumë rëndë. Like, kam përjetu tepër rënd atë gjë. Aq nuk kam fjalë ta shpjegoj sa rënd e kam përjetu, thyse diçka brenda meje u thy, u fik. Komplet besimi im në jetë, në botë, në gjithçka u shem. Ishte një sekond shembi ajo. Edhe e mbaj mend si sot, urash me gjumë dhe atë, me atë energji fjeta. Në dhomën tjetër ishte mami im që ishte duke rënku nga dhimbjet. Ilaçet nuk kryenin punë. Për shembull merre aty i din ato përvoja me metadon atje edhe ato i jepnin efekt për një kohë shumë shumë të shkurt. Edhe unë shoh një ëndër dhe më vjen një zonë nga mrapa dhe thot çështjet e jetës dhe vdekjes nuk janë caktimi juaj. Edhe nuk e vendosni ju atë gjëtët, e jotja është të kërkosh, të të besosht, të kërkosh kërkosh, i paro edhe më kur zgjohën dhe mendimi i parë që më vjen, në mendja është u i zemzemit. Ta shumë po flasë shumë hapër. Edhe në përmjet disa miqve, siguroj shumë shpejt, në disa miq në bashkësinë islame, siguroj shumë shpejt, edhe disa të tjerë, edhe unë, e ndjek atë energji edhe në mëngjes herët mami im rameti po shpirti e pen atë dhe ka qenë një lutje që e ka bërë çdo mëngjes dhe lutja ka qenë do thot o Zot jeta ime do më thonë është jotja ti e cakton e do jetoj apo do vdes po të lutum të kesh mëshirë për mua kaç ka qenë lutja sa çdo mëngjes e ka pi ujë edhe ajo çfarë ka ndodhur është ka të shmitar, për shumë vlahi më është mjek. Mrena ditës i humbin dhimbjet. Që është në bëlli? Tretën e ditës që ne kërë kemi qutë i mjeku është dash ta mbajmë në përduar, ajo është ka në këmë dë veta. Edhe ajo ka jetu pas asoj 4 muaj, nuk ka jetu më tepër, por nuk e ka pi asë dhe një brufen. I ka shiju ato ka të gërë? Kancer, gjendje terminale me plak të hapura në trup, me metastaza në kurriz, letreshi, që mjek të di që është letreshi, ka qenë letreshi, është unaza, ku ka qenë tërësisht po thuj se e dërmume. Edhe jo, gjdo më nxez e ka pijat uj, gjdo më nxez është bëjë e lutje e kemi bërë bashkë, edhe jo, deri sa ka dhonë shpirt natën e vitit ri, 4 muaj ka jetu, 7-or, 8-or, 9-or, 10-or, ajo asle një burfen nuk ka pi. Edhe unë, do më thënë, dëshmi më të madhe që ekziston një, do më thënë, që ju shpranu lutja e mami tim, do thotë që e ka thënë, jeta ime, nuk është e ime, ti e cakton nëse do vdes, apo jetoj, po të lutëm, kesh mëshirë për mu, edhe mëshira ka rënë në faktin që ato 4 muaj ajo ka mundur të komunikoj normal, të mos ketë dhimbje, komplet ato ilaçet që ne i porositëm, morfina, ishin disa që futën në gjumë për dhimbje, ato të gjitha asë një nuk i ka përdorë, ato i kemi dhuru pas taj, i kemi dhonë dikuj që ka pas të boj, por për mu kjo është një aspekt, do të thot i, unë zdi si me e shpjegu, edhe vlau im është mjek, vlau im është mjek, dhe thot unë nuk di, thot unë jam mjek, ka thonë nuk di qka po ndodhë, qka po ndodhë nuk e di, dhe e kemi pranu si familje, do thot e kemi pranu si fakt, që është një gjë që
një ndihmë e madhe për në atë fazë shumë vështirë ti ki kaluar, di sa vështirë është ajo. Edhe di çfarë përvojë ran është ajo gjë. Edhe kështu ajo mua më ka bind që ekziston një forcë e madhe. Tash unë nuk po duhet të jap këto interpretime religjioze, sepse secili njeri e percepton krijuesin në mënyrën e vet. Po për mu, ai manifestimi asaj mëshire që unë e kam pa me sytë e mi, e kam dje, çdo mëngjes, e kam, që mami im ishte bindu në atë gjë, dhe sepse ajo e beson të atë gjë, kape i fort, bja të gjë, tash dikush kur kam fol mund të thosë se është fuqia sugestionit, andej, këndej, ato janë interpretime që njerëzit edhe mund t'i vojnë. Po për mu, do të thonë ka qenë një dëshmi që ka, që një fuqi e madhe për teja asaj që ne e perceptojmë është aty, do të thotë. Edhe unë nuk jam shumë tutje, nuk e kam pranuar si fakt kryer atë edhe momentin, domethënë kur ka kundruar jetë mami im, pavarësisht dhimbjes, pavarësisht vujtjes gjës, e kam pas më të lehtë sepse kam ditë domethënë që e kam ditë që është në një formë vazhdon të jetë me ne, mes nesh domethënë në një formë. Sigur. Edhe pas Fatmir Moçolla e ka një pretendim interesant, pretendon që ju ka shfaqë zëri i Zotit dhe kur ka qenë në moshën 7 vjeçore, nëse s'gaboj, a? Po, janë përjetime të tjera. Ka një diçka interesante. Mas pari unë e shfrytëzoj rastin të përshëndes gjithë vëllezërit tonë musliman. Pse ishte musliman? Vëllezërit dhe motrat muslimane me një zemër. Vëllezërit dhe motrat krishterë, Zoti qoftë me ju. Vëllezërit dhe motrat ebreje, shalom. Vëllezërit dhe motrat hinduiste, namaste. Vëllezërit dhe motrat budiste, om. Të në qelë sa kode. Po, kode. Qka të kanë dullë konkretisht? Shqo, përjetimet e mija kanë qenë, jo që unë kanë darës, se gjithë sen shpirtit kush zënë. Zakurnisht njerëzit kur ka përcejnë dhembjet në dhaja, njerëz të dashtën, ka përcejnë dhembjet në dhaja, edhe e lypin shpëtimin. Unë e qysh si fëmijë më konë shumë aktivist, unë e gjithmonë kam ndru, që po fjuturoj dhe po flas me Zotin, në kumëton që ashtu dhe prapë që ndronë, edhe synoj që në librin e ri, kodi lirë me përjetimit të mija, pe asë dhe njërë, që kam ka shtu mu me kërku lutje që vetën me liru prej dhembjeve, përjetimeve të mija që i kum pasë. Me qka ke komuniku me Zotin dhe përmi e qka? Një vojzës të vogël nëse zgodin? Ja, ajo konë, si që, Zotit qënë sebepe. Zotit ta qënë për shambull sebepin, edhe shejtonit ta qënë sebepin. E qëfar sebepin ka qënë Zotit? Unë e pa ta kërku që, what can we do, që me promovu drejtate grave, kjo ta për drejtate grave. Kërë bohe liri Clintoni, që kjo është kongën që këna bohë, please my friends, I call to you, tell me away, what can we do, kem pas me organizu marrë shpatsor në kejtë botën për drejtate grave. Edhe mu bo një thirje paqësore që në të njëjtën kohë mu shfrytëzu edhe shoqatat e grave që me lëbu për Kosovën, që mu pranu Kosova nuk e bë. Do të thotë me çu këtë botën kom, me thirje paqësore. Edhe çka tha Zoti? Edhe pa jo kon unë deshtë me bë, po si kon një pastër. U dashmë me